përpjekje. Se tendera që më vla fraja, ma dhje, tendera të këtë. Po Zoto dhe të Mutiri, që i drejtojnë qeverisë për të marrë një vendim. Po ti marrim të gjitha me radhë, të bëj pyetje Ervini se... Diçka që lidhet prapë me drejtsinë. Shteti shqiptar ka rinte drejtësia në këtë pjesë. Shteti shqiptar ka një handikap madh shumë sa i përket zbatimit të vendimeve të drejtësisë. Deri sot që flasin 23 vendime të gjykatës europiane të drejtë njeriu të pasbatuara. Ka humbur vetëm për vitin 2023 15 gjyqje. Fatura 2023 është 89.100 euro, ndërsa totali detyrimeve nga që shteti shqiptar që nga marrja e pushtetit në vitin 2013 nga qeveria socialiste është 51.835.000 euro të pa likuiduara ndaj vendimeve që ka humbur shteti shqiptar. Midis cilave është edhe gjyqi Sharqit e tjerë kundër Shqipërisë që ka të bëjë me pallatin e Zotit Basha në Blok, kështu njihet në opinionin publik. Që nga 2018 shteti shqiptar nuk likuidoi paratë. Dhe që nga 2018 shteti shqiptar vazhdoi i akumulo 4.5% në vit para ekstra që do japi këtyre personave. A nuk quhet kjo një abuzim me detyrën, një abuzim me taksat publike? Dhe, dhe nuk zbaton as vendimet. Dakor, pra, mos zbatimi detyr i vendimeve nuk vjen nga mos dëshira, vjen nga pamundësia. S'ke pa, një shtet, pa mundësi për të fatuj vendim gjykate, ndërkohë ke mundësi që të bësh investime luksi, si që shobori kryeministrisë? Tani, pse e thoni si tem që është investim luksi? Se nuk pranojmë do që shteti ka pa mundësi për zbatuar pra, një vendim drejtësia. Pra nuk është investim luksi, por që është investim... Që shkeli lirive drejtë njërë jotë. Investimin në kryeministri. Pra, po të them, dhe akord, ma, ka probleme, nuk diskutoj. Tani, as po themi që jemi të pa kritikushëm, as po themi që nuk duhet jemi të vetë korrigjueshëm, as po themi që çdo gjë e bëjmë në perfeksion, por po themi që po bëjmë më të mirën e mundshme nga mundësitë që ne kemi. A ka çështje të humbura në strukturat e vendimarrjeve të gjykatave? Patyshim që ka. Të drejta ose jo, të drejta në vendimarrje të gabuar dhe prandaj është sistemi gjyqësor dhe këto janë pësime që të bëjmë sim që kur të marrësh një vendim tjetër të ketë ta dish që gjëja shkon diku më lart dhe ai vendim më lart është një le të themi një gjykim që ty të bën të reflektosh. Siç ishte gjykata e Strasburgut për 21 janarin. Do i zgjidhni këto detyrimet pa kaluar te 21 janari? Vetëm për këtë vendim që do të shkrinë. Jo, domethënë është kjo një është një prioritet. Është një shumë çështje parimi, ti dënohesh si shtet se ke shkel liri të drejtë njeriu dhe ti nuk u zbato këto vendime. Po prandaj po them pra, mos më pyesni mua sigurisht. Me qartë, me qartë. Një pyetje të fundit këtu te drejtësia nëse më lejon. 21 janari, ja se një sekond. Pra, vendimi i gjykatës së Strasburgut është një thirrje për gjithë që drejtësia vonon, po nuk arron. Dhe drejtësia nga gjykata e Strasburgut është përsëri nga kjo operacë 21 janarit, është një gjarë shumë rëndësishme për gjithë subkonshiencën tonë. Edhe për këto që thatë ju. Por, pra, gjithë se cili duhet ta di që drejtësia do vijet në vënd në një mënyrë se një tjetër, në një kohë se një kohë tjetër. Dhe shteti shqiptar, i asaj kohë, se si e ka trajtuar çështën 21 janarit, nuk është më vetëm një akuzë që vjen nga Partia Socialiste. Apo nga, le të themi, eksponentët e Partisë Socialiste. Po është një akuzë që vjen nga një gjykatë ndërkombëtare për mënyrën jashtëzakonisht të turpshme se si u anashkalua ngjarja e rënë 21 janar me 4 të vara në bulevard. Tani a ka dhe raste të tjera që thatë ju kaq milion në aq milion? Padyshim që ka problematika, ka struktura shteti shqiptar, ka avokat shteti, ka avokat populli, ka struktura që përgjigjen për këto detyra. Mendoj që ka përmirësime shumë mëdha dhe në këtë aspekt, por që ka probleme padyshim ka. A kemi dëshirë t'i paguajmë legat ose jo? Kjo është gjitha mundësi financiare pastaj. Si financiare që vetëm rrit faturat vit pas viti. Akumulohen nga interesi. Mundi parandaloni, domethënë kjo është ideja, tek mirë funksionimi i qeverisjes. Siç është për korrupsionin, është dhe për të parandaluar këto faturat e mëdha që në fund të ditës janë bar mbi të gjithë, domethënë.